Malda, duke qenë se ti ke folur shumë hapur, unë do doja të ndalesha në një tjetër temë. Ke folur shumë herë dhe në mënyrë shumë transparente për problemet që ke pasur me ankthin. Dhe ke shprehur këtë gjë dhe për t'i ardhur në ndihmë edhe njerëzve që kanë problem ta shprehin, për shkak të tabuve, të shoqërisë kështu me radhë. Si ka qenë ajo kohë për ty dhe si arritë të përballeshe dhe ta luftoje? Pa dyshim që unë këthe shumë i fështirë, shumë faze fështirë, ndronë komplet mendimi, ndronë organizmi, ndronë gjithë shka. Do me thonë, gjithë shka stopon, mu i me thonë, po kur ke përkrojën e familjes, shoqërisë dhe kolegëve, cilën unë shumë shpesh e ceki se kolegët shumë shpesh më kam ponë në gjendje jo të mirë dhe më kam përkrojë, edhe më kanë bo me unëri shumë mirë edhe me pa që nuk është diçka që nuk kalohat. Po kur fillova në fakt me diskutu me shokë, me shoqni, me rrethin tim, e pa që shumë njerëz kishin vujt prej ankthit edhe vazhdojnë me vujt, po nuk e di pse nuk e kanë shprehur. Po nuk e kanë shprehur. Pasta fillova me i bo ato holumtimet e mija, fillova me lexu dhe fillova me po që ankthi vjen shumë shumë prej kur ki i lodhje ose nga kisa psiqike, pasta e pi paknacive që na nuk jemi keq në atë aspekt, kemi shumë paknaci, artistat, filmas. Pastaj fillova me u pajtu që në fakt ankthin kemi pas ta ankohën, vetëm dush me u mundu edhe dush me gjithë një mënyrë të menagjimit edhe që nuk vdes për ankthit. Kjo është e gjitha që dush me kuptu që ti nuk vdes për ankthit. Kemi pas momente shumë të fështira, po tash fal edhe aplikacioneve të ndryshme, unë kom mujtë edhe me luftu atë pjesën e frymarjes, se ajo është të në frymarja mbi gjitha, është vërtet. Po, ke pasur ndihmën edhe të ekspertëve? Po, pa tjetër. Në momentet fillestare, unë në fakt nuk e kam di që po vuj prej ankthit, edhe kom bo kontrolat të ndryshme, pastaj e kom po që nuk është diçka që nuk është ndonjë sëmundje tjetër që kurohet përmes doktorëve, kështu që kam vizitu psikologun dhe pastaj mendimin e tij, nuk kam përdorur medikamente absolutisht. I kam përdorur disa kështu shake në mënyrë natyrale, ku ato ndihmojnë me të dhënë vitamina. Pastaj, po thëmë, filluma veç me besu që une e kam ankthin, kam e qenë ankthin me mu, edhe duna me luftu. Edhe pastaj, kur filluma me u bo mire, e kuptova që një pjesë rëndësishme e lune edhe sporti, filluma me u angazhu ma shumë me sport, me ushtrime, fillimisht me fitness, edhe mas në i fillova me i bo edhe disa gjana që më pëlqin, me ledzu ma shumë, me po filma ma shumë. Sot besoj je më mirë, ha? Po, pa tjetër. Unë i kom pas diku 4 dhe 5 sulme në ditë që ka qenë ekstrem shumë, se vesh një sulm din më të lodhë për të nditën edhe mës më mujt me pas energji heqë. Po kështu që tash e kom palu edhe nuk e mendoj hiç atë punë, ka raste kur fillon frymarrja. Po tani dita menaxhosh edhe kjo është shumë shumë pa tjetër. Kontrollosh edhe apeloj te të gjithë që me fillu pak a shumë me lexu për ankthin, me fillu me kërku në vete çka ty të bën mirë, çka që shti ki qitë me po vetën, mos me i ndëgju heq njës, që ka me ndojnë për ty, se edhe kjo e lu në rol të matë. Absolutisht, ka të bëjë shumë. Se njërës po jetojnë për diken tjetër e jo për veti, kështu që kjo është shumë rëndësishme që ti me jetu vesh për veti, me jetu që ato që ty të bojnë mirë energji negative me largu komplet, sa jo është të mërshme, se dikur akumulohet, edhe mas një shpërthen në mënyrat të ndryshme. Atje dhe parandalimi ka të bëjë shumë.